Ky emision mundësohet nga Kolegji Univerzum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA, Kolegji Univerzum transformohet në UNI, Univerzum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasë botëror me kostët të përballueshme. Filloni studimet në UNI dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht, Univerzum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandeze lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 euro në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë. Mirë mbrëma gjithë shikuesve të televizionit Duka Gjini, mirë se vini në këtë edicion të ri të emisionit Pak Pa Thënë, Natër e Mirë. Unë jam Genta Sana dhe si çdo natë tjetër jemi bashkë me ju edhe sonte. Ashtu si që dini, kjo format ka për qëllim të ju argëtoj, relaksoj sigurisht pas një ditë të lodhshme që ju keni patur dhe të shkoni të flini në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Nga njëherë edhe mysafirët tanë këtu në studio neve i ngacmojmë nga pak. Mysafiri joni parë për sonte në Pak Pa Thënë, Natën e Mirë, vjen në këtë studio një grua e cila vazhdimisht punon dhe ka angazhime të mëdha në profesionin e saj që edhe e ushtron, si violenqeniste. Me neve sonte do tjetë Arzie Jusufi. Ndërsa në pjesën e dytë të emisionit Pak Pa Thënë, Natën e Mirë, në rubrikën Kushkë, sonte për herë të parë na vjen një çift shumë simpatik për të rrëfyer sigurisht edhe historinë e tyre të jetës. Përpos kësaj ata ndajnë të njëjtën ditë lindje dhe të njëjtin profesion ku me dekada dhe para pak ditësh u pensionuan në të njëjtën ditë po ashtu. Me neve sonte do të jenë Isa dhe Merime Dili. Ndërsa tani është edhe koha për mysafirën tonë të parë në këtë studio, që të cilën e mirë presim me duar trokitje, sigurisht e kemi Arzie Jusufin. Mirë se na erdhe, Arzie. Përshëndetje, kënaqësi, si je, si ke qenë, rahatohet lutem. Fillimisht po të pyes si je, si ke qenë edhe me shëndetë gjitha tjera, si po shkon jeta në përgjithësi. Relativisht mirë. Okej. Okay. Mendoj që ka ardhur një pozitivitet. Po. Po, edhe energji shumë të mirë prej fillimit. Të menduarit pozitiv, kalon gjërat më lehtë. Sigurisht. Pavarësisht do të thotë që edhe vështësive që neve ballafaqohemi çdo ditë ndoshta ato janë pjesë e rutinës. Pa të bëhet hiç. Nuk bën hiç. Si shkon interesant definitivisht. Jo. Mirë. Po du pak më ndalë të profesioni ët edhe si violenqeniste, në të rego pak ma shumë do me thonë me detaje për këtë profesion. Unë jam një person që rjedh nga një familje muzikantave. Po. Prej moshës 6 vjeqare, deri në moshën 13-14 vjeqare, kam qenë në instrumentin e violines. Shkaku që violenqeli ka ardhë shumë vonë Kosovë. Po. Në moshën 17 vjeqare, kom fillu me violenqeli. Kom kalu. Nga violina në violoncel. Violoncelli si instrument hyn... Po pringa kjo... Inspirime. Po. Unë e papën e kam... Okej. Okay. Profesor akademik. Ka qenë profesor universitar. Po. A i ka ushtru landën, dhe më... E ka ushtru profesionin si muzikant, me landën dhe magjisteri solfejgjit. Është një ndër landës kryesore në muzikë. Edhe faktikisht muzikën unë e kam veç tradit në familje. Mosh 17 vjeçare thash kom kalu në violoncel. Violoncelli është në botën e instrumenteve harkore. Tjetër informacion për violoncelin mund të them që njihet si instrument njëri. Është i përbam struktura e trupit si kur e femnës, mund të them të shpatulla, të qafa, kuka, pjesa e ka një komb. Ndërsa une abuzoj me violoncelin.
nuk luaj në gjendjen e ulur po në kam. Okej, që të thot, është gabim kjo apo? Jo, s'është gabim. Është një diçka që s'unë bën gjithkush. Apo, do të thonë është e rrallë, është pak më e rrallë, po. Pak më rrallë, sepse ulja sigurisht ka standarde virëngjelit është. Domthonë duhet virëngjeli interpretohet ul. Ndërsa në këto performancat cilat jam këto eventet tash moderne, unë e ma shumë performojnë në kamë, edhe e vendusin qatë, edhe levizi me ta, se me ta e kom si partner. Okej, interesante kjo. Dishka tjetër nëse do nejë si histori për violoncellin, muj me treku, po ka shumë një... Sa ka qenë e vështirë, ndoshta edhe shkollimi drejt këti drejtimi, marë këto parasysh edhe duke ditur që do në sakrificë edhe shumë bëndë? Qërë unë me ndoj që duhet me dashtë. Me dashtë, okej. Kur dënë diçka njëre nuk ka, nuk krason as ko, ullët, punan, kritë barët qështi e shë profesion në dhe sajton. Si cili profesion është i lafë shumë, si cili profesion lypë ko për kushtem. Edhe profesioni atë nuk është i letë, edhe i ati tjetërit edhe ati tjetërit. Kështu që me violoncell, kur këm kallu më violoncell, në këmë pas një pauzë 3 vjeqare, 4 vjeqare prej violinës, edhe pa ta pas vazhdu për gjimnazë. Natyror, edhe para përgaditja jam ka qenë për mjekësi. Për mjekësi? Po. Edhe në moment fundit, këmë kuptu që ka arë një profesor, në Prishtinë, a i quatë Antonio Gashe, dhe jam falemderu se po altif, unë jam violoncelliste, edhe thash papit, thash unë e përdu me kalu në violoncelli, jo, thash e ti thash ushtron. Edhe në e para gjykimi i parë. Thash unë e përdu, thash unë e përdu violoncellin. Po që i kese është instrument i veçantë edhe në konë shumë pak vetë. Kërë më pranu në akademi, më konë veç 5 studenta. Okej. Êshtë mujë me thonë prej generatave të para. Edhe jë më gëzu shumë. Edhe normale, këmë njësë pak me një mosh ma të pjekon. Êshtë ndryshë kërë mirë është me një instrument ma harët në muzikë, në është është pak majlit normal që ti kemi mësu prej fillive, po të pak të pjesën e notave, ritmet, lezimet, to nuk janë... Nuk janë konë pjesë bashkë, po pjesa bazike nuk u konë zero. Edhe u pranova në akademi, mas një viti edhe më pranova dhe si profesoresh, vitin e partë, më thonë... Po e takove edhe një nëzansë të ndin, ndoshta. Po, a i ka qenë në pjesët përgjithshmet edhe, këmë dhonë pjesën e muzikës kamer... Po, muzika mërtale, këmë dhonë. Në 2009 të në pranova në shkollë të mesme të muzikës në Gjilanë. Në pot njëtin vit, në dhjetor, u pranova edhe në Mitrovicë. Aty punova diku 6 muj, në Gjilanë vazhdoj, nuk këmë shkëput kontratë. Në vitin 2010 kam fillu edhe në Ferizaj, ku e kam qelë edhe degën. Faktikisht Gjilanin edhe Ferizaj, në kam qelë degën unë, kam qenë dërë parat. Për mu, kom pak e fështirë, se kam qenë edhe fillimi hapat e parë, si instrumentiste, ishke një vjetë e gjysë dy. Mirë po, edhe me qenë edhe mësim dhënëse. Paralelisht, edhe kom mësu, edhe kom dhënë mësim. Edhe ke edhe në mësim. Nësë ka qenë e vështirë ke pjesë, du me thonë. Me noj qenë, ndoshta ma efektive kam qenë atë ko. Ma efektive? Ati pse, se informacionet janë shumë të... janë të reja, edhe me njëherë nuk harron me ishë përnda. Ndërsa ndër vite, ma në pedagogjike, duke u pjektu... Ka rase që mikën dhe detaje që nuk më ka nikë në fillim. Okej. Se unë të në kohënë pjesë të studimit. Po. Studje për veti edhe me njëherë shkep tje. Merë, jep, merë, jep. Në bënoj që në është edhe ma efektive, kam qenë vitet e para të punës. Okej. Normal, ta shumë. Arrini perfekcioni letësën punë të njëre, atër. Po. Ta ne e din qka është ma më rëndësi dhe qka nuk është ma e rëndësi shme edhe. Po, ka rase që e shofë kur me ikë diqka, thamë, ku me ikë këtë detaj. Dhe me thonë, me mjekësi u përshëndete? Po, me mjekësi u përshëndete dhe... E ndo është ta mirë ke bo? Jo, isha, kom pas qef shumë me bo. Po, me muzikë kur mirësh, në është ta është pak vonë, përshkak që mjekësia ljubë vite. Ta shumë në duke në ere, po se më bashkë ke. Oqeani pa fond, do me thonë. Së di, po duke shumë e repo, edhe më smeqenë, është ta me qenë edhe një mosh ma qëtyrë, prapë mendoj që nuk... Në është ta një motor medicinale. Muj me obo. Po ju ma lartë, dështë, a? Po pasjef shumë e qenë kirurgja. A është një profesion, do me thonë, që ka kredibilitet, tek ne arzi e marë parasyshe dhe vlerësimin për artin që ne e kemi në përgjësi? Unë mendoj që ta është njerëzit janë pak ma të dalën, ka një uri ma shumë nështë edhe kua internetit, varët në përkrejt venët, është kjo pjesa e strukturës mendimeve, nuk do të që veç Kosova është që nuk din vlera, ka dhe vendet tjera.
se më ka ra me performu dhe me po dhe ka nuk kemi të më thonë të vetë me të ne që nuk kemi, se ka në Evropë që nuk e dinë atë shka është bërën qilë dhe të qyre, më kam bo pytje personalisht, po njësën prej vetës falë që filat vendve është violin e madhe, aden is a big violin këse që no, is violin që what is violin qello qello, dheri sa o dash keme spigu dhe më thonë me marrë dikën famous ka është avancu, po tash faktikisht varët, shijet dhe muzika si janë të ndryshme, Ginta. Ty kush pëlqen klasik, ty kush pëlqen jazz, ty kush varët qëfar rrume. Asë një nuk i kena preferensat e njëta. Kështu që nuk kisha thonë edhe nuk kisha para gjyku që jem të vetëmi na. Unë edhe jem hasë që ato sen edhe për mu konë shumë e quditshme. Që qysh, hej, qysh në që të venë, mas me njoftë. Violinçelin, plus violinë e madhe, edhe ata njëtë si këtu në Kosovë kërë në që ma bojnë. Violinë e madhe. A qita me violinë e madhe. Por realisht nuk është violinë e madhe. Jo, është violinçel. Është trupi femrës që shë e spjegove në mënyrën. Për punën e instrumenteve në ashtë adhe, të na është ma famous është violina, piano, klarinete. Po. Se dhe saksofonit të në klarinet, klarinet i orit. Po dhe saksofonit ma njohen. Kjerat instrumente janë ma të pa njoftë. Po, tash në gjëratat e reja, besoj që po, se landa muzikës i pëtë nga profesorat profesionist. Feks. Edhe dikur në gjëratat tona është komplëtsim norme, muzika, arti, figurativ, nuk ka pas profesionista. Tash i mësoj instrumentet, i mësoj shkallë, i mësoj nota, nuk është një ditë shka që ka ndryshu kunat. Edhe në mënoj që na Kosova kena jetë shumë për para përsa ku jena shtetë. E ceke ma jërët edhe këtë ndryshimin që u po edhe rrëth shijeve, sepse mbesa ka me informacionone je prezente në shumë dasma. Dasma. Ahenje, bromje të ndryshme. Po, në kuadrët kësaj, unë jam edhe pjesë edhe një bendit femnave kem. Êshtë Aria in France. Po. Edhe është shumë interesant. Mu e mësu më po, edhe këngëtare femën më mësu. Po e kena në synth. Synth kena femën. Synth, në synth. Po dhe piano, piano elektrike, synth që i thonë. Edhe tash për shumë hina këshu i nefa, në këtë okej, për tash u e të një duke të dhe e vogël, qysh se të aji bjena. Edhe me këtë bindin, dhe më dhonë këna jena aktiv, normal është ka një vit që e kem kriju, nuk është keq, nuk e kumë prisht. Sa është kërkesa e madhe, për më interesan edhe prej shëshrisë kosovare, dhe më thonë që t'ju kjenë për mbramin ndryshme, ose eventen ndryshme? Ka kërkesa, adi qysh është kjo është si punë në rjeti ka një armen loj. Se të shetë dikush më një dasme i pëlqenë. Diri sa njërzit nuk qojnë prezent, është probleme dhe me besu, adin. Tash është sigur puna me shku tim online me bledi qka, edhe me shku drejte në vendin ku shita taj produkt. Se ti e provon ka njerë, në më shkoj e bledi njësa, ko e shonë online, asa e bukru ka që ka. Shkoj me provon, nuk më rrenë. Edhe kjo, shumicën e këtyne është, më dhonë që unë i kam që kanë pa diku, edhe ose kanë qenë prezent. Qështu unë e kom shku gradualisht. Këtë punë unë e bëj prej vitit 2012. Po mëj me thonë që të 4 vitet e fundit. 4 vitet e fundit? Po, pas pandemijës. Ndoshta mundem mas saksisht me thonë prej 2021-ës. Që kom bërë atë bumin e madhe. Po. Edhe pak kam qenë pak e kom neglizhu. Së kom bërë reklami, hona si tipi, a me qitë store, privatsi, hajtë punë, kam adin. Edhe kjo nështa mund ka penalizu, dhe risa krejtë që është një. Apo ty që shpome në antime të tjerë, se unë i kom pas krejtë, dhe më thonë, krejtë dasmat, krejtë eventit, i kom pas qatë i për qatë ty, ke qëllu ti, hej, a je lirë që do ata, apo vjenë. Unë asë fotos këm qitë, asë video, asë ku gjë. Edhe në 2021 ma morë telefonin i shoqe prej dorës. Mirë të pas ka bo. Ma ka bo Instagramin publik. Një kam shef krit hajt ato private foto. Po. Edhe ja ka njësë me më halakat video. Të më kom pas video njërës që mi kanë qurë në telefon. Edhe ja ka njësë me më pëstu, më pëstu, më pëstu, më pëstu, më pëstu. Edhe për shof telefonin më nërë. Edhe në këmë nërë a këshë një thire. Edhe se këmë këshurë të bo më apet se në ako një rëth i gjonë. Për shë telefonin shko është të ndurë me telefonin të andë, ishë në frenë, sadin. Shko është të ndurë, rrasësisht, e më pri profajnë që e këmë këshirë. A, tha, shka më këtë. Do me thonë... Ja, tha, ju da është të ndyshe. Sa më private, sa më private. Të thonë, e maj me në datën, ka qenë 25 shërshorë, gura jo më ka bo këta, se e në konë një ditë lindje një shoqës tjetër. Po ja ke po hajren. Edhe, do me thonë, korek, se për manë shambull, prej 15 eventë, më kam bo 14, veç me i ka shkatu ndonë. A për shethike, reklama. Kom të ishë shumë me mi majtë senet
privat. Po, s'kom pas qef me bërë shirë me tjerë, ama kjo është gabim në anën profesionale, se është e vërtet, na jetojmë me një bot marketingu, të marketingut. Do më zëshmërisht i nevojitet do të gjësit cilit që miret me biznes, do të qëfar do tjetër për me promovu punën e ti. Ta shumë e kam atë halem se ti zbën sponsor të për bollë, është se su një adalë. Me punu ma shumë. S'kam kapacitet, jo. Ku më shky ma shumë. Do me thonë, gjatë gjithë verës, arzijen e kemi super të ngarkuar. Po, fatë mirësisht ka dhe vinde dhe mrapa verës adin. Jënë pak ma të rolla ndo 7, 3, 4, 5, ka një ndudhë. Po, është interesant se është ndru puna e sezonës tash. Se po bojnë edhe në vjeshtë, po bojnë edhe në dimër adin. Po, jo me prasit tërdo me thonë me prit verën. Kjo pjesa e dimërit është sikur, është pjesa e eventeve që ty në najaf ku njerëzit dhe me thonën, kanë qef më bu bashkë, në për bare, në për disko, në për qëto. Ndërsa kjo, si të fillon pranë vera, të i jeri mu me thonë dhejnë në ndorë, janë është sezonë ma shumë e dasmave. Edhe realisht një në marahat, janë evente familjare, është energji tjetër. A ke shku edhe ti, Arzije, me këtë, ndoshta këtë të fundi që gjithi kanë gritë qmimet edhe ti, ndoshta... E, une kam një standart që ka 4 vite, po. A ke pas për fillimit që ato, edhe më nuk e ke ndru? Po, se kam ndryshu qmimin, ka 4 vite që nuk e kam ndryshu qmimin. Dhe me thonë, kjo kam vete ti, që shka qenë fillim? E kom bo një qmim mesatar, ndoshta për tregon është i duke t'i shtrajt, po une kom për logaritë, se une jam një tip shumë detajise, edhe une logaritë e krimen, veshjen, aftën ato këto, edhe përfshi krejtë dhe mundin edhe krejnë qaqme. Sigurisht. Se dasmorit nuk du t'mi interesu ti me shka vjenë, a loash, a ndreqesh, a ku shkan, a tek shkan. Ti i jep qmimin edhe kom pas rase, a ti shumë shtrejt, okej. Ka pas rase une, po në rasi ma që sharak që ju konë, tha, une tha gjitha me 50 euro, një une, mund. Wow. Ta shpë, qëmi numrat e ty, me thash në venë, për shkoj pi blej. Thash se kam logari, thash mi blej, thash edhe mi majtë, që shtu thash ku të mlip, dikush 2-3, thash i kam, ma bo një blog. A blog të me thonë me një, nuk pritje. Po, dhe, edhe ka pas rase që shtu për shamot që kur jëmë taku, një hartë ju ka dukë shtrajt, ka nëj, kur këna dojmë takeme, ka po dhe me thonë në strukturë tjetër, nivel tjetër, sa i kishë pas dojmë dhe disa muzikante. Edhe unë alë me menu, tha mu i tha me pyta pse tha ka që shtrajte, thash se unë menoj thash që vlej qaqë. Edhe është punë e cilësis. Feks. Thash ti ki Nike në pazar, 25 euro dhe ki, thash 180 Nike. Feks. Thash ti ato e banë pak, edhe ato tjetërën e ki afat gjatë. Thash ti varët kri që ka bëdanë. Po ka dhe pikë tyne kamermanave ose kompanime në ndryshme për shamot që kur i kanë thonën për dikanatin që ta e kam, i ka thonën usta në që zëj qëtë pjesë, se jav ka prish videot, jav ka prish ato adën. Ka raste. Ka raste tila. Ka raste tila. Qësë shka ndodhë këtë botën, si në gjdojnë zënë. Po kërkisa në është majtë qëdeqme që e ke pasë dheri më tani. A ka? Kërkisa majtë qëdeqme? Që pri dasmorve ose dikush që... Pri dasmave. Pri dasmave. Po zakon e shtë ati ndodhë. Prenotoj ketë natën. Gjitha pakot, të fillu prej aperës. Aperë është pritja mësafirve që bojnë dhe mund ka dikush që bërë me koktej, ka dikush që jo. Kjo pritja... Ti rritë after party, është DJ performance. Aty dhe më thonë e kam një tjallë që është DJ, edhe unë e bëjtë dhe më thonë performancën tem. Edhe ajmë për cilë, edhe ka rastet të në që i bashkëtona i pak të pika se shef që është, unë e kry performancën e më për zgjatë 15-20 minuta, edhe i pëlqeva dikujtë prej familjarëve t'yne. Thashë, du të me shku pagesën, në momentin që i kryjmë lidhe mjetët, normal është fundu, nësë kom shka najtë ashtë edhe ma shumë, ti më shumë vazhbëdin 4, në performancën e më për fundon atë. Kom tha një ide, tha së dusht, tha po t'jap, tha, a vjen, tha dhe të shpija, vesh një 3-4 kongë, tha, që se dhe trakinë, tha me në lujtën. Tha shpo, vështë kushton shumë. Tha sa, po tha është diku 80.000 euro. O, tha 80.000 euro, asë dosë, mas më ka po. Që që e kuptoj që jo, adën. Do më thonë, më ndërprej, ka po së vërës të spila. Po, po, se i pëlqenë dikujtë. Të të hajtë edhe një 2-3 kongë. Po të ishtë shtomi. Shtoj trakise dhe ta. Mirë, po në të një moment do shta që Arzija është balafashu gjatë performansës e që ka qeni si kleqëm do shta për ty, realisht. Me qëfar aspekti po me ndonë? Me person apo me pjesë teknike kështu? Qoftë me person, qoftë me pjesë teknike, se ju gjithmonë është ajon shkojnë gjërat ashtu si që ne i kemi planifiku. Jënë dy forma. Ka pas raste për shambull, cilat jëmë kyqë në përzërime me një kohë, edhe në mes performansës pjesën e valzimit, ku kam pas
Qifti? Qifti. Po. E ka nalë kejtë sandin. Ua. Edhe one për atë arsye maj vjerë në qelin elektroakustik, se i menoj këtu, se me elektrotiski shka bërë se është silent sound, është dhish me direkt me box kit bëj, me mik, ta marrë në më zërim, edhe kom vazhdu që është. Edhe e kam po ata që e kanë bu me shërë, edhe e kanë isë krejt me reshu plak. I dyti rast ka qenë Golden Imperial, që jem një shumë mirë edhe prej kolegëve muzikante. Janë dy raste që unë jem një në ciklet, njona ka qenë shumë e vështirë emocionalisht dhimbje, tjetëra u konë pjesë e gzimit, është në rryma. Edhe më konë të lujtë bareshen. Wow, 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 wow. Edhe më konë bashdu me bareshen, edhe shumë isa njerëzve kanë mënu që janë playback. Së më zdimi lujtë playback, unë lujtë live. Edhe unë e konë bashdu. Unë instrumentalin e konë bazë në krypë, unë e konë bashdu bareshen me lujtë a cappella. A të me thonë rrymë nuk ka pas? Jo, unë rryma. Pat një defekt, edhe më zvim se disa pjesë të dekurave dhe janë djek. Ta shte kishme në asikletin tonë pjesën teknike, është djek, asë është djek, se është si me tras flow, ka ma ata dishka me rrymë patën problem, se e këtë shimë pra bike, e këtë shimë pra bike. E mira asoj është nuk e arroj kur një klarinetist i Mitrovicës, kisha pasë që vedhe me përshëndet, është Bakia, e di që nveq e këmë këshua dhe që këmë tonë saksafonin mëra. Dhe t'ja këna njës, nga mi lidhë këngët, moj bjondin me syte, zisë dyku 15 minuta, 20 zxatë e ajo punë. Shumë njësa kanë qenë t'jashtet. Po. Aj për cjellë të shabesh, thuj ti këngë, shka ti i dirë në ty për cjellë, aden? Se unë nuk i disha dirë në cilën pikë të zhëndrit është aj. Aj veqa ka njës moj bjondin, t'ja njës me mora fjallë, me ketë të qu, të bu atmosfera që nuk e ki i dirë me dy instrumente. Do më thonë edhe maj mirë se që është planifiku në të është ta... Po, edhe e di një moment që nana e dhëndrit, kërë ndreq u stabilizu rima, kërit lëti shkonën. Edhe mi putë këtë durët u falim derit, se shumë këmë pas stres, u falim derit, edhe zdi sa mesaje këmë pas prej dhëndrit, prej nusës, na ke zbukuru, se unë i të shka, nëse dënë me dalë mirë, që se shpesher nuk e kuptojnë qiptet, le ma bre mu, se unë i di mas mirë të shka të shkanë. Ja, unë e pedu veqëta, okej, ti e dënë veqëta, veqëta, se unë nuk e më tip që e nale me një muzikë, se ka rrasë, dikush të të pesh një muzikë e kënë hyrja, unë të bëjë dhe veç ti daj, veç të sa po dënë ti me zxatë, edhe adin ti me vazhdu performansë, zësone për ty sënë lujë. Adin, lema mu edhe lejlit rjedhë, edhe ati për të thonë, ajo pa të fiksu veç në bareshën, o le opcionet veçanë, lejt një opcion tjetër, veç bareshën e duhe. Tani për të më thonë nuk eksistën. Veç bareshën. E aty më kalla, tha, shumë tha, mërë mirë, tha se ti ke mujta, qatë shumë të këndon presion që vishë një instrumental, tha ke mujta, orë në rrima, vishë këshë marrë qallën dhe këshë shku. Tha shune me nëjë thash që e qaz vetën pozitën e juj, ti shakonën e nusja, më ndodhë që ajo. Le musikleti i emocioni që ti jetu hi, ta më kanë mërinë në mes, vishë ka buqë, bap. Kretë, janë se me drita mi dhizme, a më bo atmosferë, atë, për i me u bo mirë. Definitivisht duhet me pas planin B që ato që të zeka ma herët për qdo situatë, sepse nuk i djetë. Duhet me lonë opcione, e për atë arsye, onë kom pa të më thonën qështu me elektro instrument, kur është prish dishka prej pjesës teknike, edhe ty i dështon performanca, ajo është 4 minuta 5-10 maksimume, ati i prishet pjesa me e bukur, e dasmës. Qa jo është, kritë cikleti i qiftit është e hyrja. E qiftit. Kjerat, ndeshle të sej njerëzit, ndeshle mësit, ata e kanë kritë cikletin të saj. U që shka me një, të më shyrë po. Madhë, po fix. E para më nëjti në qatë pik, pa ta pas shullu në dasme edhe ju nalë, shto, truk instrumente, matë. Ajo ty sot dusht i doko, s'ko tim. E vërtet. Edhe mo nuk e marë, elektro s'marë. Elektro marë për një barë, që jam, po gjithë mone kam one dy violoncella ekstra, se ajo është një pjesë që nuk t'ka faj qifti, mund më më prish, më pa isja. Jo, nuk t'ka faj, shumë e vërtet. Unë e mëj me marë sën me dekqa, dhe të... E gjithë mone maj një violoncella ekstra, edhe i lu krit, kit lidhuna. Që më prishët njone, e bëjnë një farë performansë, këse kështë, tape kapi tjetërën, ju delë kohu me dy instrumente, këmë pasë lasë që shtë. E lo dhe klasikin që e kam tamon klasik shtu, me një pick-up të thjeshtë, e lo të gatshëm, është ma mirë. Edhe një në atane rahatë, i përgadit i sanet para prakisht edhe i menoj prej matë kishës, menoj, mas pari të kishën e menoj. E mandi. Edhe jo, kjo është shumë e quditëshme, ta tregoj formën e menimit temë që nështë do njërë zidok në dhe psajko. Unë menoj që gjithë shka mund me ndodhë shemët, ajo, kjo, edhe në funde ka menimin që performansa është kam perfekt edhe delë.
Okay. Kur nuk nisë ta qenë performansë dhe shtanë heqë. Mm-hmm. Amo këto pjesë teknike po i menaj. Edhe box ekstra marë, su ka pizorimeve të njo. Stu mu kyqëte. Mm-hmm. Elone, trak një kabull, bile kishën se kam një farë kabullet 30 metra, den, që ka që madhe, kur të më shuin të e qufën. A vetë piqon që të apu, të shopëse? Pëse që ka ka lidhë? Momentin që lutë dikën ti mu të merë fond, të merë fond aja farë pjesa e vlerës. Që që i bënoj të tona detajet për më së me arë dhe një qatë pikë, edhe jam gjithmonë për akohë, nëse një performanse kam të unë në pesë jam atë. Oh, perfect. Se perfect. Një rast e kom pasë më pickë, me kohë, mm-hmm. i në kohë 10 minuta në pytje, edhe më patë prish një kabëllë, më bëjke, mjë përke du më thonë sinjal të zhurmës, me menzi që ma patë në pru dikush. Edhe e luat opcionin që më nëmëj me shku në qendër, edhe krejt i kam, do më thonë lokacionet e veneve ku shqitën pjesë teknike, ki ti kam të rujtu nga pëshanë Ferizaj ku është, ai tjetër, ki ti kam dame. Do më thonë për zdo shtetë Kosovës e ki. I luki të sanë, dhe ato e markerin edhe mm-hmm. shkoj i marë, i bli. Kam rezerva, po ato prishën. Djeli, krejta ndikojnë atër. Okej, okay, mirë. Nuk rrezikoj. Arzia, kom një letër. Hajte. Me disa fjallë brenda. Edhe me këtë fjallë, po du me më ndërtu një të tregem, imaginar, një storje, një diçka. Kujtësti. Më ndo, fillimisht, okay. Lexoj për publikun fjallët. Okej. Okay. Edhe jo, do më zëshmëresht, mund të shprej fjallës parë me fillu. Po për okay. cilës do, dhe nëse në njona nuk të përshtatët, mund është gjatë rrugës me okay. i kërështë. Okay. E ki pak fështirë. Goshtë, po... qekish, armatur, hekur, ndërtis, mur, qimento, hilt, arkitektur. Në fillim të fëmiris time, në brendësin time, ka egzistuar një shtëpi, një ndërtis, të cilën unë fillova të ndërtoj me një goshtë, por ajo nuk u realizua. Sepse, për të ndërtu një shtëpi të ëndrave, duhet të ketë armatur, qimento, qekiç, hilt, pastaj gozhdat dhe pjesë të hekurit për të ndërtuar pjesën e balkonit. Të gjitha këto i bleva, mirë po për fundimin se si të ndërtoja dhe të filloja ndërtimin e kësaj shtëpije, takova një shok dhe më tha, të gjithë këtë shtëpi për të realizuar duhet pasur një arkitekt. Pa arkitektur nuk realizohet të tëtë, no. sepse ti je muzikant. Perfekt, Fil, bravo! Mendoj që i kom përmend të gjitha. Me gjitha këto, po më duke që këtë gjitha i përmende. Po, veç murin, të... pritë edhe murin. Edhe murin, shpejt edhe murin. Ti je violonçeliste dhe nuk ke duar për të ndërtuar mur. Ah, super! Shumë najte. Anaj që i kumë përshi krejta. Po, shumë e vërtet. E mirë ke se ishim pak fjallet e fështira kështu për me ndërtu një tregim story, po që doli super. To, këto ku kam për me zidu. Me zidu. Mu po më intereson, a ka qenë penges në do njëherë profesioni e ëtë në jetën private? Mendoj që po. Mendoj që po në shumë gjana. Unë jam një person që ju duke njerëzve shumë e fort, e ashpër. Oshtë të vërtit, jam e fort, nuk dorëzohem. Unë adi kur dorëzohem, vish kur des. E di, sigurt. Dhe më thonë shumë këm gullëse në këtë rrasë. Jam dhe... single, edhe unë e kom pak oferta, se kejtë menojnë që kom shumë. Menoj që profesioni ka ra që ata dhe tutën më më afru njerëzit. E jap një farë qëndrimi, nuk e di, nuk e shofë dhe kritë më thonjë. E ki një farë barjere para, që mu së nëmë qasë gjithë kosh. Mm-hmm. Edhe kur të afrot, më folë dikur, të gjyshë që këmet, kështë të më shyshë, si që dhe që më denë, ku me ti ta më folë kjo mu. Mm-hmm. Ndërsa, unë jam person shumë i rafsht, edhe nuk i kategorizoj as edhe një strukturë, mm-hmm. për mu jim krejt njerëz, krejt këna me vdek, krejt këna me dhe, që të sanë e lojmë. E këtë këto petkat e kësaj dynjaje i lojmë. Kështu që qasën e lirë shumë se jam shumë e hapën edhe sociale. Thirje publike. Publike. Thirje publike kjo. Po, qka realisht nuk të pëlqen tek meshkujt të kosovarë? Ose shqiptarë, me thonë ma mirë? Nështë ta se kësha të cekë gjinin, nështë ta kësha folë në tansi. Menoj që të na... Për meshkujt, po të pësë. Po, mentaliteti nështë ta i hamencimeve dhe para gjykimeve. Hmm.
Mendoj që një njëri duhet mas pari me taku me njoftë. E pastaj? Pastaj me marrë menim, me nejtë pak me to, e ta nejtë i dikitë drejtë, dhe më thonë me gjyku. Pa. Në bazë të takimeve, për zakonisht ndodhin këto para gjykime të amendësimit pat njoftë. Ose në pamundësi, me nejtë me ty. Fatkeqësisht. Po, tash edhe ka ndru kohënat, për besoj që janë krejt bashkë, pare tash. Ka ndryshu pak. Po, ka ndryshu. Edhe mentalitetet dhe në krejt. Ka ndryshu. Po, mendime jojtë po më interesën në general, për shëqrinë kosovare. Disa sene kem lëviz, por në disa sene jena mrapa. Shof mentalitete, shof familja aristokrate, shof njerës të institucione fatkeqësisht, ka njerë nuk kam qefas me ditë informacione dhe ka njerë du mi njof njerës dhe vish prej largë. Momentin që afro në afer dhe shof dhe me thonë, pezojmë shembol, takoj njerës që punojnë në për institucione drejtësis, para gjukojnë mas shumë te. Takoj njerës që punojnë në institucione të siguris, fatkeqësisht dhunojnë mas shumë te. Takoj njerës dhe me thonë intelektual, që thirin për mos me gjyku, mos me amensu, mos me lëndu të tjertë, jënë persona që mas shumë të lëndojnë familjarët e tyne. Kështu që shumica të na jetojnë, dhe më thonë, për pamin e jashtme, që është du të mu doku në parat dikujt, ndërsa familjet e tyne janë keq. Shumë e vërtet keq ka po e thumë. Edhe ka njerë, për të kalëzit të rejtë, një jam shumë keq, edhe jam tip shumë emocional, prekna për qëto sene, edhe qëlloj e kom një fanaf hake, katastrofë dumi i kështën e sana edhe qëllojnë që ato. Has dhe me thonë direkte. Direkte. Te probleme ose. Ka raste, për shembul dikush ka shku është me pa ditë ose me shkon, pezëm shembul, ti gjykatë, se dhune po të afrona aty, kam dhune familje, kam dhune psikologjike, kam gjithë shka. Se ka njerë është ma mirë me të re, se s'pa me pas dhune psikologjike, për depresion psikologjik. Se është ma e rëndë. Edhe, është ula e kanguë. Qiko, dush me ullë krytë. Aja ka metë. Dë më thonë, aja ka pritë më shtetje për isaj. A, dush me ullë krytë, s'ka të burre, këto sene, ti u dash me ditë në vaktë. Vaktë u dash ti me ditë. Edhe, kam shoqë atë qikën, është të dorëzu, ka i kjashtë krejtë. Së s'ka mujtë më, ku gjë me bo këto, din. Edhe, fati madhë që ka mujtë me ikë. Se e ka posë shumë fështirë dhe me ikë frej. Prej qasaj. Kështu që ka njëherë kjo luku i jashtëm, e bukuria, a i zëj laku i tyne, ku bojnë këto skena ato, sa qyna, unë s'kisha mujë si përfmi temin, ato jënë dhe më thonë në psikopatat matë maj, fatkecështë. Edhe kom hasë, edhe kom taku. Ose kjo puna e niveleve atën që i kategorizojnë, për marrë shemull që ajtë familjen tamë, unë jam prejnë familjeve që janë krejtë shkollumë, janë arkitekta, janë muzikanta, janë ekonomista, janë veterinarë, mu me thonë të gjitha profesionat. Nivellin akademike kemë naltë, edhe tash për shemull, prindime të përzi, ose ajtjetë me tonë, hej, që shtiren me këta, ati që fa nivelli kina në familje. Unë rrje dhe me një pastruse, unë rrje dhe me një lëps, unë rrje dhe me një fmi, unë rrimin gjithdo njëre që egzistan. Për mu profesioni është thjesht zanat. Feks. Personaliteti njërzila ku i tina është që e banë. Ana njërzore është ajo që e përmbush të ndoshta ose ajo kresurit të njëri. Ndoshta maherët është kon kjo ego i adin. Qëmena e kërë që fa familje e më në adin. Për më kon e vogël. Se ti imponosh për i rjetë fitë shëqënor. Se ti zbë më nejt me qikën e filanit se filani nuk banë. Unë më nejt që nuk bë më nejt me qikën e një doktorit që është psikopat. E bërë me najtë nështëta me qikën e një pastrusi që e fiton parën me mune dhe ushqen familjen. E këto ndër vite e këmë kuptu edhe puna më më ka bo me kuptu. E këmë pas një fatë shumicën e fëmive, e këmë pas shkresat e varë muna, po me zamërt ma dhe me pastruni shpirtnore. Din, kaja ka pas 5 eur i ka pas gjep, ta ka pru një pogaqë, mësullë se ta ku marru një pogaqë. Ja, që ato të fundit i ka pas, ato sigur të ki. Edhe këmë pas prej atyne milionerave, që një parfim që adin të ruat e thjesht e vogël. Së nga bu përshtypje, bajdhe vej një mësusës që s'pranoj dhurat dhe heq, o në pranoj vesh kartonilinat të fëmive me dorë, edhe që si letra thjeshta. Pse? Pse nuk e pranoj? Se në vitin 2010 e kom pas një nëzance e cila kanë qenë mëse, ju të varfon, po shumë të varfon. Ka ardhë një vit me një partesha. Nana vetë ja ka lomë rame, ja ka tërë, është vesh. Me një partesha një vit. Edhe kom pas një qësi gifti të shtrejt, edhe ka njës kakajt, ka pas 7 vjetë.
Pse po kanë zemër? U mësu se thonë e tha, botën, tha ta kësha dhonë, tha me pasë. Po në s'kam heqë. Thar ti mi aftën zemër, tha shë vitë që ta që ma ke thonë. Thar që që të parfeme, ku në gjujtë më bërta. Trinë, thar shë durata e s'ka. Edhe i këmë thoni pas trusë, s'yla dëni mene. Asë nuk e di që farë u konë. Nuk e di asë qëfar firme marke u konë, dhe prej aty të këmë vendosë, më dhonë nuk këmë pranu gifta heqë. S'kam nevoj, ato që kam nevoj dhe në kone që deshme dhe përprende, pëse e mësu se po është qaj respekti, nuk është respekt. Por më është respekt, më marë më qafë qafë mi, edhe më thonë e mësu se dushëm, janë ma shumë i letë, a qashtë me atë shkrimin këtë shtramë, që ka një asur i bojnë asë drejtë. Edhe këtë i kom të rujtëna. Kritë letra dhe i kom të rujtëna të fëmijë. Edhe po, kom pasë qefë gjithmonë me data, kur më shkrujnë, po jo, si kam me data. Neve që i kam dokun që i bojnë me zemra, i prejnë, me letra, me ngjyra, me këto adin. Për mu menoj që qatë e në dhërë. Arzi, është të fluturu koha edhe një mesaj në të shtatë shkurt për rinin kosovare. Rinis kosovare, unë i kësha dhe një mesaj, punon e shumë, më spret një prej tiktokave dhe me fitu hazër, mundohuni, nuk të manë askush, e para bëhuni të dishëm profesionin që e dani ju, krijoni djeni, edhe bëhuni të sot e vetës më spret një prej të tjerve, ledzoni, edhe mos rrinë rritje sociale. Edhe mos mendoni që njerëzit, unë e qesë një foto për kushan Maldives edhe, a, kjo jetën firmë. Unë edhe në Maldives me shkuat problemin të më kry që e ka mune, edhe aty e marë. Edhe aty e mërë me vetës, sigurisht. Nuk është ajo shka shqipni gjithmonë dhe më thonën reale. Feks. Arzije, të falim të roj, jash zakone shumë për prezencen edhe për gjithë nështë ta këtë biset relaxuse, sepse pati edhe shumë mesajja brenda saj. Falim derit shumë edhe për te edhe për ftesën edhe për stafet, nështë ta nuk jo ndodhë me mu. Ja, ja, s'po besoj. A i një lodhë kamermana, jo asë regjia. Ti nuk e besoj që e ke pas një musafire që ka volë ma shumë se te. Po, ka ku, gogja gjatë që nuk kom folë kështu, apetin edhe s'po ta nevoja së për. Arzije, shumë suksesin ato që e bën, edhe të pafshim do shta lartë ma lartë, të shumë gjitha dëshirat. Falim derit, për të gjithë. Falim derit, shumë. Uroj edhe më barësi, edhe mendim, mërëna mesajët tim kështë atëmonë me ndoni pozitivisht. Po. Mësë gjukani njerëzit, pranoni, na krejt gabojmë, e ka bo një gabim, e ka bo një gabim, ku gjithë botë. Falim. Për mirësot, falim. Unë e falim shumë. Unë jam njeri që falim shumë. Edhe gjithë më në logaritë jenë njëri dhe jenë të bunë prej mishit edhe gjakot. Sigurisht, na perfekt nuk jemi asë njëri. Falim dirit shumë. Mirë, falim dirit shumë edhe njëherë. Tani është kua për pak publicitetet dhe rikthejemi me njëherë me pjesën e dytë të emisionit tonë në pak patën natën e mirë. Shikues të televizionit duka gjinë, jemi rikëtyër pas këti bloku publicitare, tani ma jemi me pjesën e dytë emisionit pak pa thënë natën e mirë. Jemi me rubrikën Kushkë. Para se taftoj qiftin këtu në studio, juftoj që të ndishtni një material që kemi përgaditur për ta, dhe rikëtyemi me njëherë me qiftin dhe me mua këtu në studio. Janë kudo bashkë. Pas profesionit kanë edhe të njëjtën ditëlindje. Principial dhe strek në çdo punë që ata bëjnë. Për më shumë se 4 dekada nuk janë ndarë as edhe një ditë të vetme. Të dashur e shumë të hareshëm me të gjithë. Prindër të mrekullueshëm. Të ftuar sonte në Kushkë, Isa dhe Mejremi Dili. E pas këti materiali që ndoqëm, tani është koha që tiftojmë në studio Mejremi dhe Isa Dilin. Mirë se na erdhët. Zonja Mejremi, mirë se erdhët, shumë bukur po dukesh. Mirë se ju gjetëm, falim dhe. Pasha dhe maherët, po thëmë edhe qëtash publikesh. Rato, të lutem. Zotë Isa, si jeni? Ajni mirë. Për shëndetje, ratoni. Si kini qenë, si jeni mirë, me disponim, a jeni mirë, Beranci? Mirë shumë, mirë, faleminderit mirë. Edhe me shëndet, po besoj mirë? Mirë. Ajo, kryesoria, keni ardhë me një energjit mirë, edhe me një energjit shumë pozitive.
Kështu që po shpresoj që atë minutat në vazhdim ta kemi një bisedë të tillë, apo jo? Faleminderit. Faleminderit. Fillimisht, para se me nis, unë ju uroj pensionimin që të dyve, pasi që jeni pensionu për një ditë. Shumë faleminderit. Pensionera tri, tash. Sa e keni pas të vështirë këtë pjesë, sepse realisht me punu të njëtën edhe pastaj po vjen koha, do me thënë, me u shkëput. Po, kam qëre, janë kam të përzime, ka pas edhe ndjenjat, na tash që po dolem pension, do në ditë për një ditë, unë kam kalu gjatë qësa periude shumë mirë, edhe bashkëshurët e kena punu bashkë, një ku kena punu në stacion policisë në Viti, po. Bashkë, po ndërku kë ka kalu në Pozharan, në stacion, mirë po, do në thonë, jena konë lidhjet mira, kena punu, kena post roste, kena post gjithë shka, po qash me knaqësi që e kena doshte dhe kena punu këtë punë, nuk e kena vrejtë shumë, atë zurin edhe ato je, ka që thujnë. Oke, mirë. Për neve po një eksperiencë shumë e mirë. Me qenë se jeni të full për krejtë të të tojë, mu për më të rësënë edhe, qysh ka qenë lidhja fillimisht, e ju dëve qysh ka njëzë që s'ka, qysh jeni njoftu? Po, na fillimisht jeni njoftu në stacionën autobusa në Viti, se unë aty kom punu për parë, se unë karierën e kom fillu në 1978. 1978? Për Prishtinës? Dhe në atë ku kom shërbyen në stacionin policore në Viti, dhe në vitet në leta, me pas nga regjimi sërbë, jena ndarguar. Po. Kështu që, si pyte të syshë që njëftu në stacionin autobusa në Viti, kom qenë patrullu në aty, edhe ke ka orën nga fshati me autobus të vetën, kështu e ullur në karikere parë, edhe më shkunë sytë mu të kjo, kjo i ka pasë fjokët e gjatët, në tërë. Dhe kështu që e... A, tërë, ju këtë do kemi. Kështu e qenë të këshku për Prishtinë, provim. Edhe provimin e kryti, përna gjysu, një orë, dy orë u këthy. E përshet dhe me thonë që kështu se këmë kry provimin për që a barë. Masi u këthy, e të fillu në disa beseta, kështu që i vazhdum, edhe... Edhe në të jetë martese. Zotë Isa, problem për me bindë, zonjë me rejme për me në ullidhë? A ka qenë pak e vështirë kjo pjesë? Ma kryevurë. Vështësi, la, vështësi, dhe kjo jo një e, sa të kuj fakultetin, por me u bindë. A u bindë dikur? U bindë dikur, dikur u bindë dhe kështu që vazhdumë. Me kalua dhe u martumë, ta shë kemi 4 fëmi, me jesa një pa kemi. A e keni paramendu, do me thonë, në fillim që keni me qenë, do shta edhe për shumë vite, dekada, zbashku? Ja, të shqere, në momentin... A e keni pas ose ato dilemat e juja për... Ja, ja, s'kos kena pas dilema. Ja, dilema s'kena pas, kur... Kena kalu mirë, jena kon... Për fillim e kena njës mirë, kështu edhe kena pas... Mirë, njës jena kon një mushë edhe një gjenerat, kjo kon... Do me thonë, sa kena ditë, kena ditë dëtë zbashku kena ditë. Edhe të ditjen e keni, do me thonë, në të njëtë në ditë. Qashtu. Edhe tash, na e nakon, njoni ma shumë, njoni ma pak, jo. Një ka, është një, shumë të spiku, një, si barazije e ndjenjave e mendimit e... Po. Njëjtë, barabar. Asë njënës kena mujtë me morë një vendim, për shumë të pa e konsultu njoni tjetëre. Kur është njëni ma i vjetër, mundët me dhonë të shka sugjerimi e kshila. Për na dhëtë bashkë e kena po bashkë. Kena kalu mirë. Mu po më interesën edhe si e ka pritë ndoshta vendimin, zotë Isa, që zonja me rejme të futet në polici, me që e tregove që ti ke qenë qyshë... Po, kjo në 2003 ka orë në policinë në Kosovës, po... 2002 në... 2003 në... 2003 në... Mas pas luftës, do me thonë... Mas luftës e komaturë në 2003. Mas periudës pas luftës, kjo ka fillu me në 2003, në ku po të një farë biznisi, dvogër punesha me biznes. Mirë, po tash, kur erdhë që... edhe femrat me apliku për police, që është me të aspiku... A ke posë gjithë dëshirë? A e kom posë dëshirë, ondër... E kom thonë që kur nuk më realizuat, e kom posë marak dhe filma aksione, që zishtë në gjithë herë, se i fëmi e kom doshtë. Posë, kom posë, atërë s'kanë pranu femna në police. Pas luftës, që u bo dhe femnat me shku, kom apliku me shumë dëshirë dhe klasiqe. Unë e kom pritë mirë. Edhe një eksperiencë, o konë shumë, shumë e mirë për mu, që kam rrëth, kam shoqni, kam
o kalu, nuk u më karo shumë ku me punu, se do me onë musha në këmi 44 vjetë. Na foka jem edhe foti jem që nuk u cika të herë musha 20 apo 22 vjetë apo 23 vjetë, nuk ka pos kriterë. Ja, kërën kriterë, do me thonë, përket gjeneratat edhe mu ka dhonë që jem mundësi fatë edhe kom apliku edhe i kom kry me tiste me provime pa problemë. Edhe e këmë dorës këtë punë, një eksperiencë u henëm, dollë mirë, shumë falemderit për gjithë shka. Që edhe unë e këmë pritë mirë në kuadrimin e policinë në Kosovës. Pa e posë qëre, pa e posë... Po është si krahë, si ndimë. Ja, po ne pa ndimën e tina dhe pa pëlqimin e tina, s'ke shamojt me i, po e këmë posë më bështetës. Sigurisht. Po që farë pulgjëse, zotin sa ka qenë, zonja Mejreme, si pas te e Një kod gjatë kemë punu dhe një ndrim, ta një në këmë qenë si mbikësyrë se kësoj, se unë e këmë basë grodën në rështër, një kod gjatë një 34. Ma të retaj kemë qike shumë patru dhe shmë më shkët. Ku ishë për me qëtë me dërgu dikon në rështë, duke kemë e thonë kësoj. Ju dhe se disha, thash një dita, thash për shkën që atras, shkën që atras, veç muë, edhe qatë policin që e kisha me vetë, e marë shën qofë, e Se veç më të ke përshemë dhe në, nja, tëjtë, nja, shko një jo. Thash, mërë, tja vjen të shpija, ban men që veç mu e të më quna, a, më kështë, ja, po, ma mirë për të qëj... Me të maltretu në është, e ka maltretu pa dhimë. Po, konë gjithë shka, mirë, kena kalu mirë. Mirë kena kalu, mirë kena kalu. Vështësimat më dhe kena pasë për i vitë në dhejtë, të në dymit, në sa të rejnë akon pa punë. Ndullim pa punë, për që u qështë, të ka ma lartë për i regjimit të sërëve, u ljargumë, të një metëm edhe pa torë, metëm pa kushtës financiore. Se përkejt që përkejt që konë përkejt po platën e Kosovës. Përkejt, mirë po një gjithë vete këtë. Mirë po ndërku, erë një teze kësoj nga Macedonia dhe tha po të hapin një biznes. Apo të ndimi rejme edhe. Ja, hapin një biznes edhe mirë. Hapin një biznes një shqitore të këtis kështu edhe fillum. Fillum me gjithë vete. Po sa më kam, dështë ta në hapa të parë. Të e vitën 2000, veç u inkadrua në policinë e Kosovës, kështu që kina kalu mirë. I këthejme dhe njëherë ndërsa profesionit edhe punës, a ka pas në do një rast ku ty, zotë Isa, të ka qitë ndërsa në do një moment si kleqëm, zonja Mejreme, ose diska e tilë, ose... Në konë ekipë shumë e mirë, grupë shumë e mirë, këna pas një odheqësi që në ka odheqë aty, do më thonë stafi komandusi, këna pas perfekt atë e në konë. Dhe me thonë bashkëpunimi jo konë me komandantin e stacionit me prurt, bashkëpunimi jo konë shumë i mirë. Me të edhe kur vetë s'na kanëllon për shemë dhe pruri, kur kena shku, ketë si ekip. S'na kanëllon për shemë dhe me dështu dikon një, që e kena pos një rasta, një qka, se e ke pos shqipat e ke pos. Nuk e kom pos sekret, se aftër e kena punu si ekip, edhe kjo tash s'ka mujtë më dopi tjeve, në mos nga ka qitë sekret, së më ka... Kena pos... Se në policia punu dhe me komod, me ullëna, në gjithë mund shkon që ashtu, në duhet me jenë zbatu s'ligjit. Kështu që s'kom pos një siklet, kështu që më ka shti mërimja në siklet. Rikthejemi pak në ko, para shumë viteve, edhe të regom një cili ka qenë është atip ma gjelos. A ka qenë zuti sa, po zonja Mejreme? Mejreme. A po, a? Po, Mejreme ka qenë. Kjo ka qenë, kjo ka qenë. E pëse zonja Mejreme, pëse të regona? Kjo ka qenë, mëllë, ma... Gjithë mërë ka qenë. Ju ka dukë, këtina, se si jemë konë gjithë. Ja, mëllë. Ju ka dukë, se jo, mëllë. Se une s'kom qenë, zëllë, jo, s'kom... Ama, zonja Mejreme, tha, une kom qenë shumë e bugër, i kom pas, nëjse ende po vrejë, që ka qenë, i ka vijat edhe atë... Ja, jes. Atë pamjene, sajna, po, pse ke qenë ma gjelozë? Jo, përse, ku a ju nuk ka pos, që se gjelozia së kur ta shko, besa që ju, s'kena ditë edhe na asë mirë gjelozua, atëherë asë, ju... Ta shko shumë gjelëzi, ju në shë, atër s'ka pos gjelëzi, s'ka ditë. Ta shë rritët sociale, ju në gjithë s'ka ditë. Po, që taj, me pos probleme ma shumë, se nga të mimet bon, hen diko shkru, për të natë, herë s'kena pos. Atër ka qenë është ta ma eftinjë. Kena mujtë ishtë me gjelëzu, kur ke dojtë zënja meri me te për shabu, je du bukur edhe të kam po atjerët, edhe sigurisht, një farë loj gjelëzi e të kriohet. Po, që unë kom pasë dëshirë me shku gjithmonë një pastor, dhe uniforme kom pasë shumë
shumë shumë pedant, unë edhe këmishën uniformës e të zgjedhë, sa thësha, felën këmishët më marë. Me, më në cëllë. E kjo tash, i kjo zërizia, pëse po vishës ka shumë, ku ne pe 50 euro, ku ne pe qëto. Ja, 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 së konë që shtë. Unë e këmë ato si zërizia. Ta shtu, unë e këmë ato si zërizia. Unë e ja këmë thonë, për shkak se, për shemë të gjithë herëm ka po... Presion, presion, për me kurose, me efekt. Unë e këmë e ka një një tjetër, nuk e këmë e, për që shë ka morë kje. Do më thonë, zërizia, e pas ke kesh guftu, po i pjenë, si pas e gjithë me lepe. Shodhë që shtoj, shodhë që shtoj. Mirë. Debatet realisht cilat i kryoni me zveti, për çka debatoni mas shumë ti? Po, mas shumë ti na kene debatu për punë. Ne kena pos detyrën që kena punu mas shumë, kena pos për punë. Gjithërë unë pe këtina ku morë për punën si police po flasë, ku morë shumë këshila tina dhe më kanë një mu gjatë qësaj periude që kom punu si police shumë për tina. Më ka thonë që rëmë, te jetu apliku si police, po ta kishë parasysh nuk je mo te mejrimi. Feks. Po a je zyrtore e shtetit te mon, nuk së në një bandës tene, shka... Shka në shta ke bonë të kaljumën edhe... Shka në shta ke bonë të kaljumën, apo ke dollë në rrugë, po do shme pos se etika s'ta lejon kriteri, është më konë police, dhe me konë edhe gjatë rrugës më konë police, ju te... Ndo një rast ka ndodhë në gjatë ndërimit, kena bisetu e kena shtjellu, qysh... Si ke qysh ke, qysh e vendosëm, qysh e kryo, qysh... I adham përfundimin, do më gjithere i tute më skepo një gabim atë... Të i dhëshme drastë... Ku marru në epitina këshilla atë, gjatë të këtë i kohë, për në bashkë për mirjem. Sakrifica ma e madhe, po? Kryesë e këna dëpëtu për polici, e për sakrifica... Sakrifica ma e madhe që keni pasë në doshta në rrugtimin të huaj edhe si qërë... Në rrugtimin të në sakrifica ju në konë... Aja periuda që u dollë për punës, jena metë një periudë pa punë, te jena stabilizu, te kena gjithë vetën me një biznes, aty o konë një farë sakrifice, tjera gjithë shka o konë në regullës këna posë. Që mu vëqu diqka? Cilën periud tjetës, ndoshta do të jetonit për gjithmonë? Periudën është atë fillimit, periudën e mesit, apo periudën e taneshme? Odo, unë e taneshme. Apo? Që ta... Janë ratë të taneshme. Zotë i sa për kërës po pajtohet, me të se po në diqka tjetë. Kjo ratu. Ja, odo, unë e tashme, po të thomë, se që jenë adolë penzish, që është në është mirë atë për në zutit. Po. E, dhe, tash, s'kim në shumë e punu, me shiju pak. Tash me posë shëndetin, është e mirë kjo periud, shëndetin që na lejën zuti, dhe jemi me familje mirë, me fëmi, me mesa, me nipa, kështu që, është dhe kjo periud e mirë, periud e mirë, po qëre, i ka tri, gjithë sen është hyrja, mesi dhe dolja, e këptan? Feks, shumë të shtetë. Tash përfundin, tash përfundin. Para se më shkute ato pyti tira që i kom, cili ka qenë maj rapt, më thonë, prej ju të dëve? O, ne, jam maj rapt. Apo? Ma kërkuse, jam ma... Kërkuse që... Do të aj që shëmpe, është zotë i sanë këtë rrasë? Po, po, në shëmpe. Edhe gjithë më duhë të zonë jam eri me kod drejtë, edhe kur në kod drejtë, kod drejtë, apo? O, ne jam pak për ma kërkuse për punë, për... Se jam konë pak ma... E do një thamë po, po e kryrë, kryrë të dhe... Mirë, i kompi që ta është disa pytje, a e një shijë në thyrët dhe kjo pjesë, kjo sfit, është në kuadrë të rubrikës Kushkë. Jam pytje, dhe me thonë, për burin që kanë lidi, dhe me thonë, me gruan, sigurisht, dhe me po se so e një grua në një farë mënyre, kjo i bjenë. Edhe të shojmë sa jeni cakt, për ndryshe, për gjithë përgjigje cakt, në këtë sfit, i pet një përqafem, apo edhe një puthje. Kështu që, për gjithë përgjigje të pasakt, atëherë, zotë i sati ki punë me zonjen me i remen, edhe ashtu kështu jeni të mirë me denime, sësë po dyshoj atë e, keni posto si kjes. Kështu që, të keni kujdes që a me thonë. Mirë, vesi ma i keq i zonjës me i reme. Vesi ma i keq. Vesi ma i keq. S'kam bën asë një ves, s'kam më s'man gjithë. Më s'man gjithë. Valoj për ves. Asë një ves e kam. Se di ves, e ka ves e... Po, këtina vis të puna që punoj shumë. Ves e... I duke të tipër.
diçka për shkak të vesh shtëpi, diçka që rrobat se po me po janë lun domon Ja bëj lëm. Pse bën ditën unë e bëj çat vese ka, pse po më bën Do të ka dëshirë që gjithçka të jetë në rregull, do të thonë si çdo grua. Edhe është saktë që kjo përgjigje zonja Merem. Po, që kjo është. Denimi më i madh që ka shqiptuar zonja Merem. Denimin më të madh që e ka shqiptuar. Do të thonë gjatë procesit të punës. A gjatë procesit të punës? Gjatë procesit po. Në punë që Të shuajmë, apo e dinë, zoti Isa? Po, dënimi më të madh kjo që di unë të ketë. Të ketë apo dënimi? Po, dënimi. Po, dënimi. Ja, ja, dënimi kështu. Ok, diçka është atë jashtëzakonshme. Ja, ja, ja. Kështu ka pas, kjo. Dënimi shumë. E të ketë, amos të na, që kena po në trafiku. Ok. Ja, s'kena pas dënimi. Ushqimi që nuk i pëlqen as pak. Partnerës. Ushqimi që nuk i pëlqen asmend brumët që i hanë shumë me vështirësi se marko vetëm dash. Si do? Brumët veç kur ti kërkoj unë, se unë i kam marrë brumët edhe kjo i si për mua, si për nëse brumët si do. Brumët si don. Do të thon brumët si don edhe është përgjigje e sakt. E sakt. A ka më cilë një konfirmim tash me një përçafim tjetër? Mirë, ç'është dorën? Dorën. Tipari më i fort i zonjës Merime. Ti pari me fort, vendos më mirë, inteligencë. Okej. Një ligjë që nuk e pëlqen zonja Merime, një ligjë që është edhe nuk e pëlqen. Ose që e keni vendosë në shtëpi, një ligjë që e ka vendosë, ndoshta vetë partnerja ose ju. S'ma në të më ditë asë një atë. Nuk e dhe më pëtë në zonja Merime, asë ka. Ligjë. Ja, s'ki përgjigje për këta. Të me thonë, këtu pas ka me pas një një denem në shtëpi kur shkojnë i veç. S'ki... Okej, nuk po e dhe të me thonë. Po e dhe qëfar ligje këmë nuk. Mirë, e kemi një përgjigje të më thonë të pasakt. Këtu ishim pytjet për zotin Isa, e ta shkoj me pytjet për zonjen Merime. Figura publike që e ko simpati Zotë Isa, një figurë publike, ta shdo me thonë artiste, këngëtare, moderatore, aktore. E atë Arbona Asmonin e komas. Arbona Asmonin, a është e vërtit? Po. E, më në shpe konfirmu që tash me një përqafem ose high five ose diçka. Dore, mas vjeti. Dhe me thonë, është e sakt. Pozita ma e lartë që e ka pas zoti Isa ndonjëherë në punë. Pozita ma e lartë që e ka pas. Pozita mbikëqyrës, komandant në stacionin policore në Përgjan. Do me thonë rështer me grotë, po në pozita ka në komandantit në stacionin. Do me thonë ma e lartë që e ka pas. Edhe kjo është super sakt. Vendimi ma i fështirë që e ka marë zoti Isa. Qovë për punë, qovë për në shpe... Vendem spedi ma të pështirë, shka ke posë. Yes, sëndime ma të pështirë për... Vendem. Po e bitëm për njësën shëngjën, sa të... Ja, ja, sëndime ma të pështirë, me shku të konë... Së të kujtohet, mirë. Okej, edhe këto ajlojnë asë si përgjigjet pasakt, do me thonë jeni aty këto, do me thonë baras, një me një jeni dëri tash. Diçka i jotja që nuk i pëlqen as pak, zotit Isa? Allah, si pëlqen as pak, kur që nërë me gjesë bëj zhurë në pas. Po? Që kjo si pëlqen tina, po... Po s'ki qka me i bo? Jo, se... Qa është të qëtë pak me... Po dhe... Amo këti se pëlqen, mu asë mu së më pëlqen. Po. Se kjo banë rëmuj, tani... Gjëtar qëta i thët, qëta i qëtë, no, në dhe banë zhurë. Se i ka botë i shatë njëmë. E din... Okej, do me thonë është që kjo që nuk i pëlqen asë pak dhe është shumë e vërtet. Si pëlqen, po në... Mirë, frika ma e madhe e zotit i sa? Frika ma e madhe. Ndo një fobi, diçka ndoshta edhe njët. Ndeft. Se ka posë, po e ka bonë, qëtaj, ndeft.
Fobi. Kam bash. Unë në ambient të mbyllur, a e kupton? Prej, do të thonë ambienteve. Ambient të klaustrofobisë që ajo është, po. Do të thonë ko left mode. Po. Që dorën se do të thonë është super sakt. Yeah. Në këtë sfidë do të thonë jeni barast. Një me një, do të thonë vetëm një përgjigje nuk e keni pas sakt nga të gjitha pyetjet. Mirë. Është ku atash për një sfit tjetër, e kemi sfidën kush nga ni, edhe këto janë disa pytje që ka me ju bo juve të dyve. Por që keni mu përgjor, keni mu përgjith që vetëm me ngritje dorës. Do me thonë, nëse pytja është cili është ma gjelos, po e zojmë, atëherë vetëm ngritje dora, qofte zonjës Merime, qofte zotit Isa. Ose me gjesh nga njëri tjetëri, munden edhe kështu. Kush nga ju është më kërkues? Gjo që duke të the edhe ma herët, po dhjet. Kush nga ju shpenzon më shumë? On. Prapë. Kush nga ju është më romantik? Më romantik. Asë një në sjena. Apo? Ja, asë një në sjena romantik. Asë një në sjena romantik. Zotë Isa, pëse kam përshtypjen që do shta ti pak për një nuancë i ma romantik? Pak, unë e du... Pak, unë e jo, vlas. Unë e jam, po kjo së... Mirë, si du... Kush nga ju është bëmë qesharak? Kush bëmë batuta ma shumë? Bon. Mirë, kush është më durimtar? Kush ka durim ma shumë? E, durim ka kjo... Jam prajnë, e të shaj, ko e ko. Kush nga ju ka dhenë puthjen e parë? Ja, barabajnë në këna vanë. Apo për një herë ka ndodha? Ja, për një herë. E këna vendusë për një herë, sës dhëtë jena konë një mush. Dhëtë e këri posë përqimit edhe... Po, dhëtë jena konë përqimit edhe s'ka... U përqimin e atë, dhëtë e dhëtë. Mirë. Sina konë... Kush nga ju dhuron më shumë përqafime? Kush dhuron më shumë përqafime? Kjo dhuron më shumë përqafime. Zotë Isa, po, u pa dhe maherët, se vetëm e po në një tërheqë e kështu taktike, nuk deshe, se dita është apse jënë kamera, ta njështë, zotë Isa, edhe në shtëpive, pra njështë. Je, edhe që shtu jam, edhe shtëpive. A, po. Që shtu kjo, pak se... Gojë janë shtire paske. Shtire, shtire. Kush nga ju ka për dhuratën e parë? Dhuratën e parë? Kje ka për Kush nga ju e ndimon tjetrin më shumë për me zgjedh veshjet? Në përzgjedhjen e veshjeve. O, ne e ndimon. Do me thonë, zonja Merim, është ajo që e ndimon edhe zotin Isa për me kombinu ose me zgjedh veshjet e sa. Nuk vesh, ku qo pa më pytë. Apo, ma e lëdhshmja dhe ma e lëdhshmja, në shpe kam qatë problem. Apo. Se kjo me e një mendim, më na fëtë edhe ma është kjo. A që ta e veshë e disha, që ta, për që ta, për që ta, edhe... Nga rkez psisike. Po, dikur e thamë veshë që ta se mirë, për të ka veqë... Veqë, largo, ecë. Veqë ecë. Kush nga ju është më kokëfort? Onë një. Do me thonë, aj që du të me lëshu për gjithmonë, e cekëm edhe maherët, është... Pa, duja, duja, më është të me lëshu. Po, jam, është... E, kush nga ju kritikojnë më shumë tjetërin? A, da këto kjo? Ja, ja, se për kritikë, unë e vishë vendime. Qaj është kritikë vendime, unë e nëzohë dhe kritikë. Unë e kritika se për në vishë. Se kjo kritikon gjithmonë gjithdo punë, gjithdo punë të emën e kritikon. A, kondufë qështu, po që e ke pasë e krytë, po kondufë qështu. Oke, do dhënë gjithmonë ka një përqizje, një tjetër. Sa do mirë me e krytë punën, sa të tjo, kondufë qështu, do mon Olloj, ma le dirën qilë se herë delë, se më shilë asë një herë. Po. Delë, le dirën qilë se e mbjullionë, thëmë. Po. E thëmë, të blinjerë hitë i dej, shkoj dej, ljargë i prita të dej, hitë i këgjë ljargë i thashtë këtëm mbjullu dirën. Tha, po t'in kom këke. Munë është me mbjullu vetë, po. Thashtë, e këtëm, të një mësë, është thashtë e mbjullu apë. Je, ka ta e le për herë. Po, kritika në është ta ma e shpesh që e merë prej zotit Isa? Zdiva, kritika, s'ka kritika. Oke, a është ajo ndoshta zhurma e mëngjezit, për zhurmën e mëngjezit? Po, ja, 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 kërë, asë banë kritika, ja, ja. Po, a nuk dënë, a nuk udzënë, tash? Ja, nuk dënë, se... Tash është vetë. Natyre atyla. Për shepin, a e morën vesh, kush është është të pjejë shepi? Natyren e kohë. Natyren e tjilë e kohë. Do më tonë që është ma i qetë dhe malë. Oj, zelë që më është...
A u thoni shpesh bashkarisht kështu? Do, me familje? Bashk, e keni vikendet në shta që ju bojnë bashk? Po, ja, na e na... Edhe bashk, edhe bashk, edhe doni bashk, edhe në vikendet... Kur së mungon njëni tjetër, nuk mungon. Nuk mungon me natë pa njëri tjetër. 50 vjet, na, veç bashk e na kom. Cili është në shta veni por që e keni mendu për me vizitu tashmë mas pensionimit? A kontë një veç që e keni diskutuar? Tash kam e shku në Turkiq, mas e ti kryna dhe sen. Tare, dormi, moj, kena këto venat të shumë. Sigurisht. Vendi ma i veçanë është ose ma interesant që keni qenë dhere më tane? Venecia mu më ka pëlqyë që jam konë. Aja më ka pëlqyë, këmë posë qef, me shku me vizitu, e këmë vizitu më ka pëlqyë shumë. Pe venër që jetë... Po një vend është ta që jeni shku, po nuk ju ka pëlqyë, nuk jeni dosh, po e keni bënë dhe shta për hatër të njeri tjetër? Bulgari. Ja, kena shku. Bulgari në konë. Bulgari në konë së ka pëlqyë. Bulgari në konë të vene, po... E këtu nuk i ka pëlqyë zonjës me rime, po i bjena po... As njërit. As njërit. Po shku për një shosin të në mënë të ashuk të dhe shku për hatër të të në shuk, po së ka pëlqyë. E kush i planifikon udhëtimet, do me thonë? Unë edhe i planifikoj, edhe i du, edhe i bënër. Më kanë sen vesh të të rrij, a kjo ka gjë me... Ja, ma ka vesh me më shëdit. Ka me shtire, ka me... Kjo ka ma vesh me më shëdit. Unë e kam qef me dalë. A e ki vështir me bindë, zotin i sa, du me thonë, për me dalë? Ja, ja, e bindë. Po, e bindë, e bindë, nëse me e dy thëtë, nëse nuk shkojnë, thëtë të rrej. Unë e shkoj vetë. Shkoj vetë, unë e... E ko komoditetit, du me thonë, për me... Djallin ose vojtën dhe tjire dhe... Kam, e pasport të rrethë, thotë. Ja, ja. Po zonja Merime, a kanë duhet me shku vetë? Shpesh do me thonë edhe në udhime? E, kom shku me... Që s'ka ardhë, do me thonë, ja, që s'ka ardhë, kërë në kena shku... Kjo sindikata policisë në ka që me autobuza, do me thonë, dytre autobuza, kena shku në Shqipëri, Macedonina, për kam asë kena shku. Po, kjo s'ka ardhë, une kom shku me shuqë edhe me shuqë. Edhe kjo s'ka ardhë. Po, s'ka marrë të bërë se... Ja, se ka pas me lujtë... Ka pas me lujtë vitija, vitija unë në konë kësit, vitijisë në futbol. Tani ka pas me këshi futbol, dhe e kishë pas në pështatë në zërë. Për futbol ja për zërë dhe u duhë munalë. Po, mi të rësën, a ju ke kapë për që të rezultatë? Ja, pe atjetë, ku ka thonë, thas, a fëtëve Kishin pasu pa ser dhe gjatë neja tje që kemë u knaqëm, na. E për kur ju nga njerë në kryesi. Pa shpoti, unë e futbol në du shumë futbol. Për kjo ka ndosë shumë vite më për para, po besoj. Shtu që... Për apë të gjështë vite, këtë 5-6 vite. Sigurisht ka pas evaluem edhe të futbolit për 5-6 vite, po i shuajmë tash edhe Superliga, du me thonë, është... është krejtësisht tjetër edhe... Krejtësisht, është tash knasi, ka shku futbol e është ngritë, është ngritë. Kena mundësi me përcilë. Futbol e është ngritë, e tash do të me nga du dikon një ekipë edhe une edhe me fillu me futbol. Po, me qenë se, du me thënë, ditëlindin e patët për një ditë, e patët edhe pensionimin për një ditë, ekipet, a i kenit njëta të futbolit? Ja, kjo futbolin se... A nuk është shikoni shumë, du jam në shpina tjetër sen Skotina, vishë sport. Vishë sport, futbol. Unë futbol. A kritikon saj përket kësaj pune që shikon shumë futbolin? Jo, jo, janë sukit me fmi, me krejt, në në shkëshyrë me kur gjo, asë... Promi ishte edhe Big Brother, edhe Liga Kampionëve. Kënë kështë Liga në shkëshyrë. Big Brother, unë Big Brother në... E këshyrë me po të më dhonë këtë. E kampion e këshyrë. Po, po ishte edhe një ndeshi shumë interesante, kështu që me pa tjetër, me pa ndeshi. Po tash, Raoli në ashtë, po thëmë, shkon Raoli dhe... Në si djet. Në ashtë dhe Dortmundi mund tjetë dhe fasi e këti kampionatis. Po tash, në futbol s'ka së ndodhë, futbol. Thanks, të upirëm bulak. Zonja Mereme, zotin sa, shumë falim derit. Për gjithë këtë bisit relaksuses që patëm, se vërtet u knaqa edhe ishit shumë pozitiv edhe me përgjigjet e juja të sinqerta. Falëndetë e juve. Ju uroj shumë shëndet edhe suksese ndoshta edhe të më të tjeshme pas pensionimit. Falëndetë të gjithë shikuzve të televizionit duka gjeni e ka që saj përket këti edicionit e pak pa thënë natën e mirë. Ne do të shihemi në edicionit e radhës, deri atëherë ju mos harroni të vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit duka gjeni. Natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. Fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA.
Kolegji Universum transformohet në UNI, Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasë botëror me kostët të përballueshme. Filloni studimet në UNI dhe përfundoni ato në Arizona me diplomë të dyfisht, Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm. Duke filluar nga 195 euro në muaj, apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë.